Më shumë se 1900 pako me mish kurbani janë shpërndarë në Shqipëri, Kosovë dhe Maqedoni, me rastin e festës së Kurban Bajramit nga Fondacioni Rinisë Islame në zyrih të Zvicres. Kjo shifër shpërndarjeje, realisht një sasi mjaft e madhe të mishit të kurbanit, ka bërë që të rënditet në vendet e para ky fondacion, për nga sasia dhe nga mënyra organizimit të shpërndarjeve. Në bashkëpunim të ngushtë me Fondacionin Mirësia, u bë e mundur në kohë rekord identifikimi i familjeve në nevojë. Gjithashtu u bë e mundur brenda kushteve higjienike, grumbullimi, therrja dhe shpërndarja në destinacionin e planifikuar. Fondacioni i Rinisë Islame përbën sot një faktor mjaft të rëndësishëm për të ndihmuar njerëzit në nevojë. Siç shihet edhe nga pamjet, thertoria e përzgjedhur ka një pastërti të admirueshme, jo vetëm në shkallë kombëtare, por edhe më gjerë. Zoti Selami Hyseni, bashkë me kryetarin e Fondacionit Mirësia, kanë qenë vetë prezent në shpërndarjen e mishit të kurbanit në zonat e Tiranës, së Durrësit, Kavajës, Fierit, Korçës, Lushnjës e të tjerë. Siç e shikoni, edhe nga pamjet, kryerja e shpërndarjes ka qenë me një organizim të koordinuar mjaft mirë me drejtues vendor dhe hoxhallar të zonave. Falenderojmë shoqatën Mirësin, Fondacionin Rinisë Islame, të cilët pra na mësojnë neve për na gëzu në festën e Kurban Bajramit. Në një intervistë për Drita Televizion, kryetari i Fondacionit Mirësia, zoti Korab Kaja, shpjegon detajet mbi shpërndarjen. Po vazhdojmë projektin e nisur që dje, ditën e parë të Kurban Bajramit, me vëllezërit e Fondacionit Rinisë Islame, me kontributin e vëllezërit nga Zvicra, po mundsojmë shpërndarjen e 1200 qeseve me mish që do shpërndahen për familjet në nevojë në rrethe të ndryshme. Jetimët janë përfituesit kryesor në Tiranë, në Durrës, gjithashtu në Korçë, në Shkodër, të shpërndajmë në Kukës dhe në zonat ndryshme. Është Kurban Bajrami, është një festë të mbashkë gjithëve dhe vëllezërit tonë në Zvicër, bashkëdhetarët tanë në Zvicër, shqiptarët e Kosovës, shqiptarët e Maqedonisë së Veriut, shqiptarët e zonave të trevat të tjera, kanë mundësuar që të bashkan gjithë në kësaj feste. Kurbanin e tyre kanë sjellur në Shqipëri për ta shpërndarë për njerëzit, familjet në nevojë në Shqipëri. Zoti shpërblet, Zoti nderoft, falenderojmë vëllezërit, kryetarin e Fondacionit Rinisë Islame, Allah lulëzimin, Selamiu dhe gjithë vëllezërit tjerë që vërtet angazhohen dhe janë gjendur bashkë me ne në gjithë Kurban Bajramin, Fitër Bajramin me kontributin e tyre. Edhe pse Fondacioni Mirësia e ndar në disa grupe pune vijoi shpërndarje në zonat e parashikuara, ka qenë një punë mjaft e madhe për të arritur të shpërndahen në kohë një sasi e madhe e mishit të kurbanit. Ndërkohë, zoti Selami Hyseni vijoi udhtimin drejt Kosovës për të koordinuar shpërndarjen në zonat e Prishtinës, Mitrovicës, Shtimës e të tjerë. Fondacioni Amaneti ka qenë koordinatori kryesor i shpërndarjes dhe për këtë rast ne intervistuam zotin Bleri Marifi, kryetarin e Fondacionit Amaneti në Kosovë. Gjithashtu dëshëm të falenderojmë Fondacionin Rinisë Islame në Zvicër dhe gjithë ata bashkëdhetarët tanë që kanë dhënë donacione që ky kurban të realizojë në këtë komunë. Ju falenderojmë gjithashtu e falenderojmë edhe komunën e Shtimës për bashkëpunimin dhe për thirrjen e raseve sociale. Ndërkohë Fondacionin e Rinisë Islame e përshëndeti edhe zoti Xhelal Urushiti, drejtori mirëqenies sociale në zonën e Shtimës. Ai tha për Drita Televizion se do dëshironte të kishte edhe të tjerë dhuruese dashamirës të tillë, sepse shqiptarët kanë me të vërtet nevojë. Në emën të komunës së Shtimës ju falenderojmë dhe në emën të qendrës për punë sociale falenderojmë Rininë Islame dhe Fondacionin Amaneti për dhuratat apo për ndihmën e përmes të kurbanit. Siç dihet, tani më Fondacioni Rinisë Islame ka një background të gjerë në shpërndarjen e ndihmave në raste festash, bajramesh, iftaresh, në ndihmën e të varfërve, të sëmurëve e të tjerë. Vëllezërit musliman të Zvicrës asnjëherë nuk i kanë harruar vëllezërit e tyre në vështirësi ekonomike e më gjerë në të gjitha trojet shqiptare.